Sot nuk është dita për të shtypur. Do më thënë, sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Kjo është gati në prag të vjeshtës, në fakt, edhe është ai lajmi që lidhet me presidentin e Republikës, i cili në organikën e tij delegacionin për të shkuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës kishte edhe siç u përfol shumë gjërë parukerë. Tani unë nuk e kam fare me presidentin. Më fal, nuk e kam me presidentin Kolo. Unë kam hallin e KM-s. Kush ja kre lesht kryeministri kur shkon? Unë di që foto që ka bërë, sepse ai u thon shumë se presidenti. Foto që ka bërë presidenti jon me Joe Bidenin dallon nga gjithë tjerat. Është i krefur, i lar, i ekurosur, i lyer, i trokuar. Në presidenti jonë shkëqen në kanë deruar në foto. Se meremi me presidentin. Falë shqiltarë se jashme të delegacionit të ti. Kloj!